Në kujtim të këngëtarëve më të njohur të qytetit të Durrësit, u organizua eventi Antologjia e Këngës Durrësake, takimi përvitshëm i gjeneratave të këngëtarëve në qytetin bregdetar. I pranishëm ministri Blendi Klosi theksoi domosdoshmërinë e aktiviteteve të tilla si promovim i vlerave kulturore. Sot mbase duket sigurisht shumë e thjeshtë që të prodhosh muzikë, por sot është shumë e vështirë që të prodhosh emocionet që kanë prodhuar kaq shumë mjeshtra muzikës durrësake. Mendoj që kjo mbrëmje është një shenjë gjallë se si kur janë bashkë, se si mbahen lidhur bashkë. Dhe se si mund krijohet në breza një traditë e cila s'duhet humbur. Kryetaria e bashkisë Valbona Sako shpërndau certifikata mirënjohjeje për kontributin e këngëtarëve në pasurinë e trashëgimisë kulturore të qytetit. Zoti Naim Kërçuku. Të pranishmit patë mundësi të dëgjoni këngët më të njohura të artistëve durrësak.